Bede në rrugët më të frekuentuara përgjatë sezonit veror, por edhe më e rrezikuara përsa i përket qarkullimit të kalimtarve, por edhe automjeteve, për shkak të mungesës së sinjalistikës rrugore. Vizat e bardha në rrugë janë zhdukur prej kohësh. Semaforët e vendosura përgjatë segmentit rrugor Ura e Dajlanit Plepa nuk punojnë. Këmbësorve ju duhet të presin për minutat të tëra me zvapës, plurit e zhurmës, për të kaluar nga njëra anë rrugës në tjetërën. Nuk dim ku të kalujem rrugën, është problem. Këtu jërë as makina nuk nalojnë rrumuj ma e malë, se këtu nuk bëva ki. Që jo të mos funksionojnë fare semaforët, po dhe dy ditë mos funksionojnë, këtu është katastrofë. Frikë edhe këtu kur kalojnë anë, kam frikë. Patrullat e policisë mungojnë. Qytetarët dursak thonë sa ta shfaqen vetëm pas ngjarjeve apo aksidenteve. Policisë ka, gjas ka, ne këtë gjënë janë vizat bardhës ka, du me shkohet jema tanë të blej buk, vetëm të kaloj o me vrap ose të rritë presë i orësën, nuk e majnë njëri makinen. Vetëm kur bat dhe aksidenti malë që e vinë gjithë policat. Trotuaret janë të blokuara nga shitësit ambulantë. Sidomos në ato vënde që i kanë vjedhur hekurat, janë hapur gropat, kanë vënë drasa sipër, edhe të kalosh me fëmijë të vegjël, o të kalojnë në një grua shtazane, ose që janë prindrit e moshuar, katastrofë, mirë ditën, po natën. Kaosi në segmentin rrugor prej 3 kilometrash, pritet të rëndohet më shumë me ardhjën e pushuesve.